Në blok 70 në Tetov para 2 vite, shoqata jo qeveritare The Bridge nga Anglia kishte rregulluar ndërtimin e parkut për fëmijë, ndërsa kohëve të fundit sërish janë ndërmarr aktivitete që kjo lagje të ketë një park më të mirë ku do të argëtohen fëmijët e kësaj lagje. Sekondemi lëvizja Eco Guerrilla së bashku me ndërmarrjen Biodekor dhe shoqatën nga Anglia The Bridge kanë filluar me mbjelljen e fidaneve në pjesën qendrore të kësaj lagje. Banorët janë shprehur se kjo iniciativë është përkrahur dhe mirëseardhur pasi që do të ketë një ambient më të mirë për fëmijët. Kjo është një iniciativë e një organizatës të huaj The Bridge, dëshëm edhe t'ju falemenderojmë, të cilët para 2 vjetëve edhe ne rregulluan parkun për fëmijë. Tani pas 2 vjetëve erdhëm për një riparim të vogël dhe gjithashtu dëshëm një falemenderim të veçantë kompanisë Biodekor, e cila ne mundsoi sot të mbjellim 4 dronë këtu dhe ne si banorët e kësaj lagje bashkë me organizatës The Bridge mundohen që ta mirëmbajmë dhe ta rregullojmë parkun. Në ndërkohë, përfaqësuesit e organizatës The Bridge janë shprehur se janë në Tetov që të ndihmojnë komunitetin e këtushëm. Ne dhe si çdo vjet para 2 vjetëve e rregullojmë këtë park dhe kemi marrë iniciativa edhe në disa lagje tjera të Tetovës që të ndihmojmë komunitetit. Ne jemi atë një pjesë e një shoqatës angleze, të cila u ndihmon komuniteteve të tjera. Vim që të ndihmojmë komunitetit, më shumë fokusohena në mirëmbajtjen e parqeve, rregullimin e parqeve. Sot mbas gjithë kësaj pune, gjithashtu do të kemi edhe një skar për manifestimin e gjithë kësaj pune që kemi bërë sot. Ndryshe, kjo shoqatë me vullnetarët e saj që ndron disa ditë në Tetov, ku do të bëjë rregullimin e parqeve dhe këndeve për fëmijë në disa lagje.